teren. Unë dyshoj shumë që kjo marrëveshje do të zbatohet dhe tash lindin dyshimet çka nëse Serbia nuk e zbaton këtë marrëveshje dhe duke marrë parasysh se çka ka ndodhur, krijohen probleme të tjera. Unë vrej disa probleme duke nisë pej faktit që këto është arrit një marrëveshje që veç ka qenë fuqi për vitit 2016, është bërë një zhurmë e madhe, është bërë një situatë ku ka pasur turne për luftë, një nisje njësi speciale me pompozitet, edhe është arrit një marrëveshje të cilën e ka arrit Edita Tahiri pa shumë zhurmë. Dhe më thotë tërë kjo artilleri e propagandës e shohët politikë, e nisës njësi speciale, futjes e këforit në loj, e manovra me helikopter të Vučićit, dhe Albin Kurti arrini marveshje në të cilën, as vetë zotë një thoqin, në 2016 nuk përfshihej, e lënë të Edita Tahirin që ta krynte si pjesë të delegacionit teknik. Këtu shtruhet pyetja, çka ju deshtë qeverisë Kosovës, dërgimi njësi speciale atje, për me arrit një marveshje të cilën zotë Nikurti ka mujtë me zbatu prej ditës së parë kërë është ullë kryeministër i qeverisë Kosovës. Prej ditës së parë kërë ka morë mandatin, ka mujtë me vazhdu me vendosë tikera, vetura që vinë, që futën në Kosovë nga Serbia. Tash, qka prodhoj e tërë kjo citatë? Prodhoj përmenimin të më poshtrem të trupave të njësi speciale të Kosovës. Ka ndodhë për herë të parë në një zonë që i takën shtetit Kosovës, që është dashtë të kontrolohet nga qeveria Kosovës, njësia speciale është futë në sëndveç nga grupe holiganësh, edhe janë pushtru me ditë tona ato, ju është ndihma e Igor Simic, që me i kry ndrimin, dhe më thonë, kër ka përfunduar orën e punës, për mulshut e poshtë, nën për cilën e Igor Simicit, kanë kalu. Zveçonit, pra, edhe janë shku në punë, me ndihmen Igor Simicit. Roli njësi specialit Kosovës është me siguru kalimin e lirë qytetarëve të Kosovës. Jo me ndodhe kundërta. Një qytetar i Kosovës, që është Simic, ka garantu levizin e lirë të njësive speciale, që për mënimin tim kjo është s'ka i shmëre skandaloze. Në nën tjetër, në rejshtat e kësaj marveshën, pikën e, në më të fjalia, që është për mu shumë rëndësishme, njësë me njësit speciale. Dhe këtu po flitet për zhvillime në teritorin e Kosovës. Nuk është të full për zhvillime në një zonë neutrale Kosovë-Sërbi që në kontrolën askosh. Kjo marveshje, pra qëtë verion, fësit e është zonë neutrale që në kontrolohet, asë nga Serbia, asë nga Kosova, dhe njësë me fjalin që njësit speciale duhet të rriqen dhe vazhdan të blokus të rrugove. Kanë premtu dhe kanë thënë që veriju nuk do tjetë pjesë e negociata. Dje dhe sot kanë do që veriju është përfshin pjesë e negociatave me Serbin, sepse po dy negocionë dhe po diskutuat për zhvillime mrena teritorit Kosovës. Kjo, nëse dojna me krasu, është njëjtë si kur mi thonë qeveria Kosovës që eke njësin speciale prej Preshevës Bujanovësit. Dhe Serbia normalisht që negociata nuk pranën me diskutu largimin, a futjen, a qka banë me njësin speciale mrena teritorit Luginës Preshevës. Qeveria Kosovës për herë të parë diskutën qëfar datët dhëtë më largu, sa ora dhëtë më largu, edhe e merë miratimin që edhe blokus të rrugëve largohen. Për herë të parë në Kosovë ka ndodhë që kriministri venit me kalzu publikisht me status në Facebook, që thët janë dhe kriminella në veriju në Kosovës që po bojnë probleme, edhe që ka ndodhë? Njani për e këtyne kriminelve të Kurtit, postën statusa dhe polemizan me kriministri në vendit. Në momentin kër kriministri postën status të filan fistik, është kriminel, onë me në ishë mërana 5 minuta, vaj dhëtë mi posë pranga në dur. Ju aj me polemizu me statusa me kriministrin e një republike. Nëse kishë ndodhë të zonë, në onën tjetër, Vučići kishë thonë që është një kriminal Luginën e Preshevës, unë besoj që për 10 minuta kishën arrestu dhe si shkot teme negociatav. E tash teme negociatav është kriminelli i përmendur nga Kurti dhe njësia speciale dhe barazohen në dy porsi, dy loj grupime kriminale. A i kriminelli që e përmend Kurti, pas disa ditëve e kalshu Kosovën dhe ka morë pjesë në festime të një datë të rëndësishme për ta në Maltezi. Dhe në besoj që e rishtazi edhe ka hinë Kosovë. Në më thoi ka leviz lërë shumë në Kosovë, jashtë Kosovës, që për mu është shumë e qëtëdeshme.